Si e gjenë kohën ti për ta? Sfa mërëdhinje kemë ta? Po është aja që theksohen fillim kash, dhe të themi, unë fatin më të madhë që e kom pas, dhe falenderoj dhe themi Zotin për këtë asje, që kom pas mundësi dhe themi të zgjedhi se si e në bëj kohën dhe si e ndaj kohën mas futbolit. Aspekti i kohës edhe mundësis të managjimit aqë sa është e mundur për t'ja dedikuar familjen, kur familja ka mundësi, atëherë për mua kjo është pasunia më e madhe. Dhe këtë fat e kom pas, nuk e kom, është një nga arsyet kryesore që në këtë moshë që janë fëmijët tani, nuk e kom zgjedhë një karrierë treneri apo një karrierë të tjetër drejtuese apo një ka tjetër, të cilët pastaj ishte e pamundur të menaxhoj kohën. Nuk e ke në planet e tua që ti të jesh një trajner futbolli? Jo, absolutisht. Jo? Jo. Pse? Pse? Sa është për mua? Sa është për mua? O lexoj që ve mund ta kesh në plane. Jo, që do ja thoj që është për mua, për të thënë zgjedh që mos ta bëj. Okej. Okej. Po mirë, fëmijët flasin shqip? I ke mësuar shqip? Djali flet shqip. Djali flet mirë shqip, kupton shumë mirë. Po e ke lejta? Përton pak me u përgjigj shqip, më përgjigjet me përgjigje shkurta. Po, jo, nuk du, nesër më vonë, kur fillon më gjatë akoma nuk e ka besimin me lidh. E, sepse djali kur u rrit, kaloi 3 vjet këtu edhe ndihmoi shumë. Ajo vogla më problematike, se unë i flas gjithkohon shqip. Normal. Po në shkollë bojën italisht edhe anglisht. Kur Enkeledes i flas shqip, aja kupton që nuk është italishtja, ma kthen anglisht. Jo, okay, okay. Po marrëdhënia me bashkëshorten, si e ke atë, ka suportuar ajo?